Komisioni i posaçëm për dezinformimin do të shqyrtojë edhe mundësinë e vakumeve në legjislacionin që mundsojnë ndërhyrjet keqdashëse të huaja përmes medjave. Objektivi u njoftua nga kryetari i komisionit Erjon Braçe, që tha se në fund komisioni do t'i propozojë kuvendit një raport me rekomandimet përkatëse për ndërhyrjen e legjislacion. Do të shkojmë drejt një strategji kombëtare lidhur me adresimin e këtyre fenomeneve, të ndërhyrjeve të huaja keqdashëse në proceset demokratike, në ekonomi dhe natyrisht edhe në media, dhe në fund fare pastaj, patjetër do të adresohemi Kuvendit të Republikës së Shqipërisë me gjetjet tona dhe me rekomandimet tona për ndërhyrjen në legjislacion apo edhe në aktet të tjera që do rregullojnë këtë fushë. Komisioni umblodh këtë të mërkurë me 4 pika në rendin e ditës, mes të cilave edhe metodologjia dhe objektivat e punës. Opozita bojkotoi edhe këtë mbledhje.